Ditën e djeshme, Belinda Balluku doli para gjykatës për t'u njohur me masën e sigurisë, pezullim nga detyra, si dhe ndalimin për të dalë jashtë shtetit. Për të folur për këtë, kam të ftuar në një lidhje direkte analistin e njohur Fatmir Merkoçi. Zoti Merkoçi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit edhe juve për ftesën. Zoti Merkoçi, si e patë ditën e djeshme Ballukun në daljen e saj për të shkuar në gjykatën e posaçme dhe në daljet që u bën pastaj të mesazheve që ishte shkëmbyer me varësin Ervis Berberi? Si e pash. Ishte thjesht një seancë e cila duhet të bëhesh komunikimi i atij vendimi që gjykata kishte marrë për Belinda Ballukun 2 ditë më parë. Dhe është thjesht një procedurë komunikimi, nuk është në një seancë kush e di se çfarë. Pavarësisht se zgjati në orë të tëra për të bërë ato justifikimet e duhura, por ajo që është më e rëndësishme pavarësisht nga ky vendim gjykate, ju pa ta thënë qysh kur doli nga spaku që u morë si e pandehur që Belinda Balluku nuk jep dorëheqje, dhe Rama nuk është i fuqishëm për ta shkarku Belindën. Dhe Belinda doli nga spaku jo si herë të tjera që cicerojnë këta para kamerave, ishim mësuar ta shifshim Belindën të ciceronte para kamerave, sa radhe iku dhe nuk foli asnjë fjalë. Kjo tregon atë ngërçin që kanë në vetvete dhe pjesa tjetër që këta nuk e durojnë dot atë të qenurit të pandehur, apo nuk durojnë as atë kur janë në dieni, jo më kur janë të pandehur. Kështu që është bërë një seancë pas mediave, një seancë rreth 5 orë, ku kanë debatuar dhe ajo që është më e keqja, akoma nuk kanë kuptuar që kur je i pandehur nuk të humbin të drejtat e tua, të lirisë tënde, dhe aq më tepër duke qenë një funksionar. Janë munduar gjithmonë tashmë, mas vendimit, janë munduar ta justifikojnë me atë pozicionin të cilën ka zëvendës kryeministre, dhe duke qenë zëvendës kryeministre dhe kujtojnë se është i paprekshëm ai post, apo çdo lloj posti tjetër. Për sa kohë akuzohesh apo je pandehur për korrupsion, për vjedhje, më mirë themi, se ka mbuar emër të bukur korrupsion, por është vjedhje e hapur. Pavarësisht nga posti që ke, drejtësia bën punën e saj dhe drejtësia mund të arrestojë, mund të burgosi, mund të bëjë çdo gjë për akuzën të cilën ajo ka ngritur. Është një akuzë e cila njihet, dihet dhe është publike tashmë nga të gjithë, dhe jo vetëm kjo akuzë, por do dalin shumë e shumë akuza tjera. Problemi Belindës ndodh në atë faktin që është një person i cili u mundua dhe në seancë gjyqësore, u mundua të justifikonte me atë pjesë që nëse unë pezullohem nga detyra, kush do drejtoj qeverinë, kush do bëj sepse kryeministri, etc. Janë mundu tepër forçerake, argumentimi që ka bërë, apo vetë kryeministri që bëri një interpretim të tillë, se tek e fundit ato çka kanë diskutuar natë kur kanë hetë rreth 7 orë në kryeministri, po ato llafe tha Belinda, po ato llafe do thotë edhe kryeministri, nuk kanë janë në unison në këtë pikë. Tash janë drejtuar për të çmuar drejtsinë, atë drejtësi të cilën Rama fillimisht deklaroi se ne reformën e bëm ne dhe Amerikanë bën në corrokun. Tash doli që Rama është i pafuqishëm karshia asaj drejtësie, të themi në thonjza që vetë ndërtuan, vetë bën. Do vuajnë pasojat të gjithë, dhe Belinda do vuaj pasojat, patjetër do vuaj pasojat e vjetër që ka bërë, absolutisht asgjë më tepër. Zoti Merkoçi, në fakt ajo çfarë u vure tek dosja e Unazës së Madhe ishte edhe urdhri që jepte Balluku se kush do e fitonte garën, sidomos për një biznesmen, për Ilir Shtufi, i cili është pronari Nova Construction,
Madje i thuhet tekstualisht që ti do e fitosh garën, por nëse futesh bashkë me një kompani tjetër në garë. Jo, këto janë problemet të cilat ne i kena diskutuar gjithmonë dhe janë bërë gangrenë se kush e fiton garën dihet tendera që bëhen në mënyrë fiktive, dihet që futen kompani në mënyrë fiktive, dihet edhe deri tek ai ka shku deri tek arkitektët të cilët nëse do marrin një projekt, patjetër duhet të ketë një studio të huaj, ajo studio do marrë para do shkojnë te Rama, pra kanë një rreth vicioz dhe kjo nuk është ndonjë gjë e re për shqiptarët dhe të gjithë e dinë sepse tek e fundi Shqipëria është vend i vogël, nuk është ndonjë vend i madh që ne nuk i marrim vesh gjërat. Kontakte kemi, të gjithë kemi kontakte në një mënyrë apo në një tjetër me ndërtuesit apo me shtëpitë botuese supozojmë, apo me çdo lloj njeriu që ka lidhje me shtetin apo që bën këto kontrata me shtetin. Dhe dihet shumë mirë që në garë gjithmonë dy janë fiktive, njëri është i përcaktuar, për sa kohë ja u nxjerrin çmimin më përpara, dhe po ti vesh re shkojnë në atë çmimin limit, ai që fiton shkon në atë çmimin limit i cili është i para përcaktuar, domethënë. Këta dinë se sa duhet të jetë, sa është shuma, sa është kjo dhe të gjitha këto. Pastaj fillojnë ato, ti do futesh me këtë, ti do e fitosh me këtë. Këta janë gjëra që janë ndodhin në Shqipëri, kanë ndodhur dhe nuk përbëjnë ndonjë lajm të madh, domethënë themi që nuk përbëjnë ndonjë lajm të madh. Problemi është se si arritëm deri këtu dhe pse u godit pikërisht Belinda për shembull. Po marrim si rast apo ku është ai momenti që u godit Belinda? Mos harroni se Belinda është goditur në një moment kritik, unë kam thënë që për sa kohë preken interesat e Amerikës, çdo njeri do marrë pasojën nga mbrapa. Çka do të thotë që po ta veni re është zëvendës sekretari i shtetit ka ardhur 2 herë brenda 10 ditëve dhe mas 2 ditësh Belinda ju dha mandatit pandehurës. Por po shihnim pak më parë se tuneli për shembull, skandali tunelit nuk ishte se doli sot. Por më tepër doli skandali i aeroportit të Vlorës. Nëse më kujtohet, ishte skandali më i madh ishte ai aeroporti i Vlorës, u përfol shumë që ai aeroport do kalonte nëpër firma të tjera, do ta merrte dikush tjetër dhe shkote deri tek rusët, domethënë për ta marrë aeroportin e Vlorës. Në këtë moment që ndërhyrja e FBI-s, atë që vetë Dumani e ka deklaruar që ne jemi në unison apo në bashkëpunim të plot me FBI-n, e cila ndodhet në SPAK. Kështu që kjo duhet pak më gjerë se sa ajo kontrata apo ato biseda që këta kanë nxjerr apo të mënyrën se po ta vesh re për shembull, nëse Belinda kur doli në fillim doli për tunelin e Llogaras, po çuditërisht mas 2 ditësh na u hap edhe loti 4 i Unazës Madhe, doli në skenë edhe loti 4, po të dalin shumë gjëra. Nuk është se është vetëm tuneli apo loti apo ky, tash do dalin, janë pika strategjike që do i hanë më tepër kohën, siç është porti i Durrësit edhe aeroporti i Vlorës apo Irina, si do dalin shumë probleme në Shqipëri, sepse këta kanë ndërtuar atë mafian shtet i cili dhe këta nuk e kanë menduar kur, apo edhe sot ata prap nuk e mendojnë që do përfundojnë pas hekurave. Me gjithë ato që kanë bërë në Shqipëri. Mos harroni se Shqipëria vërtet është një vend i vogël, vërtet nuk ka ndonjë popullsi shumë të madhe, po është një pikë strategjike në vetveten e saj, ja ka fal Zoti që të jetë një pikë strategjike dhe me sa duket, po Amerikanë e kanë në mbikëqyrjen e tyre dhe aq më tepër që është lufta kundër drogës, kundër korrupsionit, pastrimit parave dhe ajo që është më kryesorja pastaj është lufta kundër Sorosit. Dhe ja u kam deklaruar dhe dihet, se nuk është gjë që nuk dihet që Rama është kokë me kokë me Sorosin
duke qenë se Trumpi e ka shpallë Sorosin, organizatë terroriste, patjetër që do t'i shtri tentakulat e tij deri në Europë apo në Shqipëri, që është çerdhja e Sorosit. Kështu që nuk ka lidhje shumë ajo se çfarë do dalin puna aferave e parave, se sa kanë bërë, se sa kanë bërë, se si kanë përcaktuar, se si kanë përcaktuar. Këtu janë prek, thash, interesat e larta të Amerikës, kështu që do të ketë goditje më të mëdha. Jo pa qëllim kam thënë që deri në fund vitit besoj se këtu do të spastrohen gjërat, do marrin në rrugë tjetër, se nuk ecet më kështu, në këtë lloj forme. Me këtë lloj mafia shtet që ka ndërtuar ky, dhe që po bën atë kashillikun kashi Amerikës edhe vet politikës së Trumpit. Mos harroni se në këtë situatë që është Shqipëria, në këtë gjendje që është Shqipëria, domethënë ngrihet kryeministri, shkoi deri në Katar tash për vizita, këtu zien Kazani, ai ikën në Katar për vizita, më kujton atë pjesën kur mytën 28 veta në Otranto, dhe nano ishte në buzuk, kur lajmëroi tha s'ka problem, se janë myta, e kuptoi dhe vazhdonte rrite atje, një kryeminist që rrinte atje dhe nuk kthehej në Shqipëri për gjëmën që kishte ndodhur në Shqipëri. Edhe këtu është zëvendës kryeministri e tij e arrestuar, themi, e marrë, domethënë e pandehur, arrestuar quhet tash, pavarësisht nga masa e sigurisë, dhe ai brenda për botë, domethënë është skandal. Nuk besoj se një kryeminist tjetër mund ta bënte, por ky e bë për kashilliqet e veta, nuk është se ka një përgjegjësi si njeri, se po të kishte përgjegjësi, momentin e parë që Belinda mori akuzën si e pandehur, do ta shkarkonte, po ju kam thënë që Belinda nuk jep dorëheqjen dhe Rama nuk ka fuqi për ta shkarkuar Belindën. Dhe Markoçi, a ishte dosja Belinda Ballukut një dosje e bërë nga amerikanët? Janë rreth 1000 dosje që janë të bëra nga Amerika, janë punuar në Amerikë dhe janë sjellë në Shqipëri. Mos harroni se vajte Dumanit në atë moment kritik, domethënë vajte Dumanit në Amerikë në mënyrë urgjente, ishte një domethënie shumë e madhe, por këta ja morën dhe kërkuan ta trumbetonin sikur Dumani kishte shku për dasëm atje. Aty se kishte shku për qef, në të njëjtën kohë që ai u nis në mënyrë të papritur urgjente, thirrur nga Amerika, ka nejt rreth 17 orë brenda atje, dhe ka dhënë çdo shpjegim për sa i përket edhe mosveprimeve të Spakut në kohë që duhet vepronte shumë më përpara, por janë treguar gjithë pengesat, gjithë arsyet pse nuk është vepruar, dhe çuditërisht më pas asaj filluan gjithë veprimet e duhura. Duke filluar që nga dosja me Gonigal, e cila është një proces që duhet mbyllur, o do mbyllet këtu, o do mbyllet në Amerikë, nuk di se unë më në tepër gjykoj tashmë se do mbyllet në Amerikë, se sa këtu. Dhe ajo që është kryesorja është që ardha e zonë sekretari i shtetit, domethënë tregon se vëmendja në Shqipëri është totale, nuk është një vëmendje domethënë spontane, hajde se po e shohim edhe këtë. Ka një vëmendje të shtuar të Amerikës për sa i përket qeverisjes shqiptare. Dhe kryesisht të Ramës, i cili ja u kam thënë që është caktuar nga Gabala dhe nga Sorosi për të qenë drejtuesi i Sorosit, apo përfaqësuesi kryesor i Sorosit, si në Ballkan ashtu dhe në Europë. Nëse do shihni, në momentin që ndodhi, domethënë, skandali Belindës që u morë pandehur, gjithë Europa, gjithë këta majtistët e Europës erdhën direkt në Shqipëri. Erdhi Kosi, erdhi Klangenping, çaj ka Vandelinen, erdhi ai burri që u martu me burr, e kupto? Erdhën gjithë këta. Erdhën gjithë për unë bile se quajta erdhën për mort, si më thonë, erdhën me pi kafen e mortit, se po për t'i dhënë atë mbështetjen. Këtu lidhen të gjithë interesat, domethënë edhe ajo pjesa e hapjes së negociatave të Shqipërisë, kur Shqipëria është një vend që domethënë mund të jetë vendi jo i fundit, po nuk di, është me minus,
Dhe çuditërisht vjen një nga vendet që mund t'i hapi më shpejt negociatat. Kjo tregon atë që këta duan me çdo kusht që ta mbajnë Ramën në pushtet dhe janë në sul gjithë. Domethënë edhe këta europian, tashmajtisët e Europës janë sul pikërisht për të bërë çdo veprim të mundshëm që ky person të duket si një nga liderët që ka arrit suksese të mëdha, që ka bërë gjëra të mëdha, vetëm që të qëndroj pushtet, atë për të plotësuar atë kërkesën apo atë detyrën që ka marrë në dasmën e Aleksit, ku bëja mbledhja famshme, për të marrë atë që ky duhet të rri patjetër me çdo formë, me çdo mënyrë, me çdo kosto ky duhet të rri kryeministri i Shqipërisë. Dhe këta po e ndihmojnë shumë realisht, po a do jenë më të zot flasim se sa amerikanët. Unë kam thënë që Amerika kur hedh paran dhe paguan para për një çështje nuk është nga ato që themi e pranon humbjen apo dështon në politikën e saj. Se besoj kur që Amerika mund të dështojë në politikën e saj. Kështu që por do bëhet e pamundur, do bëhet çdo lloj lëvizje vetëm që ky të vazhdoj drejtimin e qeverisë shqiptare, vetëm se ky ka bërë, domethënë ka kthyer Shqipërinë në një çerdhe të Sorosit. Dhe ky është ai komandanti, po ta shihni në gjithë takimet që bën me këta majtisët, ky sillet tamam si komandant dhe ata sillen si ushtar të tij. Do shohim, por gjykoj se brenda këtij viti patjetër do ketë një lëvizje të madhe, se nuk ecën më, është bërë, nuk di, është mush kazani plot, nuk ka më se çat mbaj. Kështu që çdo pikë e derdh kazanin. Edhe Belinda këtu përfundoi. Tash ishte çështja e aeroportit të Vlorës që i dha shkak që Belinda deri pa nderë, pavarësisht se deri për tunelin e Llogaras. Këtu do dalin të gjitha, nuk është se do dalin vetëm një. Si e pat vendimin e Ramës për ta çuar në gjykatë kushtetuese pezullimin e Ballukut? Pra, po fillon një përplasje mes Ramës dhe Spakut? Ai është një vendim, domethënë foshtjarak themi, për sa i përket anës ligjore, sepse në gjykatë kushtetuese mund të çosh një vendim i cili prek kushtetutën. Çka do të thotë që ke marrë një vendim në kundërshtim me kushtetutën, ose ke shkel të drejtat e njerëzit. Tash nuk mund të çosh një vendim të shkallës parë të apelit të GKK-s, ta çosh në gjykatë kushtetuese, se ka pezulluar një njeri nga puna. Është absurde, domethënë. Ta mendosh, sepse gjykata kushtetuese nuk është gjykatë themeli që do marrë në shqyrtim. E vetmja gjë që mund të bënin ishte që mund ta çonin në apel, por ajo që është kryesorja është që vendimi i GKK-s është vendimi i formës prerë, pra jo i formës prerë, por zbatues. Dhe ajo që mu merri keq vetëm për një gjë, që edhe opozita nuk arriti të reagonte apo të fitonte politikisht për sa i përket këtij vendimi. Në momentin që Belinda vajti në kryeministri tek Rama, ishte shkelja hapur e vendimit të gjykatës, sepse Belinda kishte marrë vendimin që është në 90 paradite. Dhe nëse këta deputetët e opozitës do të ishin minimalisht, do kishin një ide të pakën politike, do të bënin një lëvizje politike, do të shkonin tek kryeministria, bllokonin derën e kryeministrisë, qëndronin aty, domethënë, me media dhe të kërkonin Spakut të vinte të bënte arrestimin flagrant të Belindës, gjë që nuk e bën dot. Nuk e bën, arsyet i din ata. Por politikisht ata nuk vepruan, domethënë, dhe nuk e përfituan këtë gjë, dhe lejuan ose shkuan në linjën e Ramës, duke u marrë pastaj me atë se a duhet ta çojnë gjykatë kushtetuese, nuk duhet ta çojë, duhet ta bëjë, s'duhet ta bëjë. Këto nisen nga precedenti Velia, po precedenti Velia ishte totalisht ndryshe nga kjo e Belindës, sepse Belinda ka marrë një mas
Masë e sigurisë nuk shkon në gjykatë kushtetuese. Kjo është për të shtyrë kohën, për të bërë atë tallavane e mediave, për të treguar që ja ne jemi kështu, po futet tek punët e pushtetit qendror, domethënë media, kjo gjykata nuk mund ndërhyjë në qeverisje, gjykata nëse nuk ndërhyn në qeverisje apo në çdo vend tjetër për një hajdut, atëherë për çfarë është gjykata? Lind pyetja. Dhe nëse ti e çon në gjykatë kushtetuese, për çfarë e çon? Janë shkel vetët e njeriut, jo. Është marrë një vendim kundër kushtetutës, jo. Po është deputete. S'po e heqin nga deputete e para. Deputete qëndron, këtu është pezullu nga detyra. Asgjë më tepër se sa kaq. Janë munduar shumë, kanë dalë shumë analistë apo gazetarë, kanë arritë deri atje sa ta quajnë edhe puç institucional. Nuk di se si mund ta quajsh puç institucional për një hajdut. Pra, ky hajduti duhet vazhdoj të rrinë në punë, të vazhdoj të vjedhë, të vazhdoj të prishi provat, vazhdoj të falsifikoj, vazhdoj të japi tendra. Po pse? Sepse qen ka zëvendës kryeminist apo kryeministër qoftë, apo president qoftë, në momentin që kapesh dhe ngrihet një akuzë e tillë, qoftë kushdoj, nuk mund të rri një hajdut, unë ta lej hajdutin të ruaj magazinën. Se kështu i bie, një hajdut, ta lesh hajdutin, tash i roje magazinën, e thush, po dëgjoj, ky është roje, tash nuk po ta heqësh dot këtë, se ky është roje, s'ka kush mbrojmë magazinën. Kjo është idiotizëm. Unë për ne them, ky ka ndërtu mafja në shtet, ky thotë unë jam edhe s'ka njëri tjetër. Këtu dalin, domethënë, Engroçati dhe edhe Sky kanë nxjerrë emrat e gjithë këtyre dhe këto vazhdojnë akoma. Jo, thotë se nuk është provë. Domethënë, këtu nuk di, këtu paradokset më të mëdha që mund ndodhin në një vend. Të akuzosh për vjedhje. Dhe me fakte, edhe domethënë e bërë mua, dhe ti të thuash pse më heq mua se s'ka kush drejton vendin, po pse hajduti do ta drejtoj vendin? Po merresh për hajdut. Ke vjedh më le. Këti populli ke vjedh le. Gjykata për çfarë është atëherë? Atëherë ta marrim gjykatën. 3 kot. Të kapi këto që pinë në hashash. Mushi burgjet me këta, dhe pranej mushi burgjet me këta. Për të bërë statistika, sepse këta hajdutët e mëdhenj, këta bredhin me makina luksoze këta. Dhe këta si prek njëri, dhe këtu kanë mendu këta. Ajo që u thashë në fillim, këta menduan se janë paprekshëm. Duke qenë mafja shtet, ky tha unë jam mafja shtet, tha unë tash tha vendos për gjitha. Pranej i ka rënë gjyqtarëve, prokurorëve që kanë marrë vendime kundër dëshirës tij, i ka qyt çdo lloj gjëje i ka qyt. Dhe tash më kërkon bëj atë tallavan, sepse nuk ka kush drejtor shtetin, nuk ka kush bën këtë, sepse ndërhyn gjykata këtu, se ne jemi të pavarur nga gjykata. Je vërtet i pavarur nga gjykata, po jo i pakapshëm nga drejtësia. Edhe tek e fundit nuk e gjykata ka vendosur atë çka ka dërguar SPAK. Organi akuzës ka qua akuzë. Nëse nuk kisha akuzë, nuk e merte atë vendima. Si? Me fjalë, ti jem post, mund të vjedhësh, ti mund të vazhdosh, të hecësh. Në qoftë se erion vendis, nuk ju pre mandati si mandat, sepse ishe në përputhje me kushtetutën mandatit ti, dhe veprimi i Ramës ishe antikushtetues. Po kjo nuk do të thotë se Velia duhet të shkojnë në zyrë. Se edhe Velia për hajdut është akuzu. Nuk mund të shkojnë në zyrë Velia. Si është kjo? Tash i gjithë hajdutit të akuzuar gjithë për hajdut. Dhe këta dalin gjithë, duhet të rinë në përzyra, këta duhet të rinë për jashtë këta, se këta janë paprekshëm. Atëherë për këtë vepron ka kjo drejtësi. Tash për ata fakirët e rrugës,
Për ata që e kape me cigara shasha, po për ata që ka pi i shishe bjerë më tepër edhe ti ta fusish në burg. Dhe kjo që vjedh miliona, po të gjithë ata që kanë vjedh miliona, qoftë edhe Rama. Atë që thash, janë munduar, ky mundohet të bëjë çdo lloj lëvizje. Pse? Turpi ishte italist, pa ajo kërkon të përfitoj sa më shumë për vendin e vet, se populista është edhe Meloni. Po turpi ishte italist. Mbledhje qeveria, me kë bë mbledhje qeveria? Me banditët bë mbledhje ti. Qa lidhje kishte ajo mbledhje qeveria? Pranoi Italia tulet me i vënd banditësh, me i vënd mafiozësh, tulet në tavolinë dhe zhvilloi mbledhje? Duke i dhënë kredo këtij njeriu, se i jep kredo në këto pikë. Pavarësisht se ajo thash, kërkon të fitoj pikë për veten e vet apo fitoj gjëra për interes të vendit vet. Po jo me mafiozët. Ti japësh krah. Dhe sot ky tash del e thotë unë do e hedh në gjykatë kushtetuese. Për çfarë do e hedh? Për çfarë? Se pezullum Belinën? Pa hajdutëm. Këta do mundohen, i qëndrojnë besnik asaj që kam thonë që ditën e parë që Belina ka dalë nga Spaku. Belina nuk jep dorëheqjen dhe Rama nuk është i aftë, i zoti, i pamundur të japi shkarkimin e Belina Ballukut. Rama më shpejt, mbajeni mend kjo që dhe Rama është më shpejt firmos shkarkimin e vet se sa Belina Ballukut. Rama priste që Spaku të kërkote mas sigurie tjetër. Kërkote arrest shtëpi ose arrest burgu. Që ky pastaj të lërohesh nga durrët për ta shkarkuar Belina. Po me këtë lloj mase, këtë lloj loje, se tek e fundit për sa kohë është fobia aty, këtu është edhe një politik amerikane që luhet. Se nuk ka bova kina herë që t'i japi mas sigurie pezullim nga detyra. Ose fute mirë po, ose fute në burg, ose çoj arrest shtëpie, ose detyrim paraqitje. Nuk i kanë dhënë as detyrim paraqitje, nuk i kanë dhënë Belinda. Se dini këtë? As detyrim paraqitje nuk i kanë dhënë. Vetëm i kanë marrë pasaportën e i kanë thënë pezullim nga detyra. Detyrim paraqitje për të paraqitur në Spak, siç i jepet të gjithëve, nuk i ka dhënë. Atëherë ku ishte kjo opozita? Kjo shkel vendimin e gjykatës, shkel vendimin hapur në mënyrë demonstrative ka shkel, se kanë qenë gjithë kamerat aty me orë të tëra. Ku diun çka ka bën në atje, në kryeministri, që s'ka shduk dokumentat, që s'ka bë, pavarësisht se ata i kanë dokumentat, do të kuptojmë drejt. Por çon si ka, si mundet? Po pse nëse një qytetar i thjesht do shkeli atë vendimin e gjykatës, nëse është arrest shtëpie, e supozojmë edhe të dali për jashtë, shkojnë në kamin direkt e fusin burg. Po kjo që shkel hapur vendimin e gjykatës edhe nuk flet njeri. Dhe kjo opozit që qa bën kjo? Dakor, Spaku ka dhe idenë e vet, ka politikën e vet, thash, nga që janë edhe këta FBI-s. Por ama, ti si opozit duhet kishe dalë tu. E ta kërkoje ti. Ti thoshe ti. Hajde zotri se kjo ka shkel urdhin e gjykatës, e ke këtu brenda. Absolutisht asnjë. Dhe në atë moment, keni të bindur, në atë moment Spaku ishte detyruar me ardhur të bëte arrestimin flagrant. Se quhet shkelje e urdhit të vendimit të gjykatës. Spaku pavarësisht se e deputeti e bëte arrestimin flagrant për këtë. Kjo është politika. Nuk është politika me botë tallava. Me thonë vodhi 10, vodhi 20, vodhi 50, vodhi 100, ç'më intereson. Se sa kanë për mua është hajduta dhe pikë paroj. Me Spaku pastaj me gjykatë me atë se sa ka vjedhë dhe çka ka bë.
Çfarë raporti kanë amerikanët me Ramën gjatë kësaj kohe? Duket se ka një ftoje, s'ka pasur as urim, s'ka pasur as takim të zotit Ramat në nivele të larta me amerikanët. Para në marrim mandatit të dytë, pavarësisht gjitha gjërave, apo na pëlqen apo s'na pëlqen, nuk ka rëndësi fare. Po në marrim mandatit të dytë, ambasadori i Amerikës i ka kërkuar Ramën tërheqjen nga politika dhe një tërheqje të butë, çka do thotë që ky nuk duhet të fitonte mandatin e tretë. Nëse do veni re që edhe në mandatin e dytë, pas disa takimeve, pas një zarfe që Ramës i ka shku në zyrë, ai në një takim që ka qenë në Universitetin Bujqësor e quajti sekretar i partisë. Dhe nga ai moment nuk pati më takime të Ramës me ambasadoren. Mandati 4 ishte akoma më i keq. Nëse do e veni re, nuk është se e ftoja është sot, por qysh kur u bë inaugurimi i katedrales në Paris, Rama nuk pati asnjë lloj takimi me presidentin e Amerikës, i cili ndodhi aty. Pra nuk pati asnjë përshëndetje, kur them nuk pati asnjë takim, pak një përshëndetje, qoftë edhe nga larg. Dhe vetëm takim ka qenë i Vjosa Osmanit. Në gjitha takimet që kanë qenë Vjosa Osmani dhe Rama nuk është prit në asnjë lloj takimi. Në takimin e 2021-shit, kur ka bërë NATO në Amerikë, që bëri takimin u zhvillu në Amerikë, NATO ka dalë me një deklaratë, edhe këtu nuk u trumpetua, nuk u tha. NATO doli me një deklaratë që në Shqipëri vazhdon të funksionojë agjentura serbe. Dhe po ta veni re, në atë takim Rama nuk e ka taku absolutisht asnjë nga pjesëmarrësit, qoftë edhe Macroni. Dhe i vetmi takim ka qenë me kryetari i NATO-s, me ministrin e jashtëm Tonin, dhe asnjë takim tjetër me Ramën. Me Ramën nuk ka pas takim fare. Në gjitha takimet që ka qenë, kur vetë Trumpi ka qenë prezent, Rama nuk ka pasur asnjë shkëmbim shikimi, jo më takime. Dhe e gjithë fal asaj që i bën agendën Trumpit, që quhet Suzy, që është sekretarja e kabinetit të tij, është krau djati i Trumpit, dhe sidomos tashmë mas rastit Kirkut është njeriu i vetëm më i besueshëm që ka Trumpi. Ka ndaluar, sepse ajo bën edhe agendën, e ka ndaluar totalisht takimin me Ramën për shumë arsye. Një arsye është sepse ajo është edhe një nga antikomunistët më të zjarrtë, domethënë, të Amerikës. Dhe kur them që është krau djati i Trumpit, patjetër, sepse mos harroni se fal saj u shpall edhe java kundër komunizmit në Amerikë. Megjithëse në Shqipëri nuk u fol fare, opozita nuk foli fare, nuk tha absolutisht asnjë gjysmë fjale, por ajo është barriera më e madhe e Ramës për të shkuar në takime, qoftë edhe me, kur i them, qoftë edhe me rojën e Kapitolit të Amerikës. Dhe të gjitha veprimet e politikës amerikane janë të gjitha kundër Ramës, sepse ata e dinë shumë mirë që Rama është pjesë e Sorosit. Jo pa qëllim, kur vajti në dasmën e Aleksit, unë i thash që mos shko, sepse do presësh mandatin tënd, domethënë do të jetë i fundit i joti. Po çuditërisht ai shkoi, ishte detyruar, nuk di, ishte i detyruar, domethënë zgjodhet që mos shkëputesh nga ajo organizat. Dhe pas atij takime, pastaj Rama doli me ato tallet që bëri me Trumpin, me ironit, me lëpirjet, me bërjet, e kupto. Kështu që ai e ka të prerë. Çështja me Gonigal në Amerikë, 1, Sinaloa 2, mos harroni se mikun e tij e shpalli non grata, po duke e shpallur non grata, duke e nxjerrë edhe foton që ai ka bërë me Ramën në zyrë të Ramës. Këto janë sinjale të cilat i vinë kundër Ramës. Dhe Rama e di shumë mirë tashmë që ai është personi më i padëshurueshëm në Shtëpinë e Bardhë apo tek Trumpi vetë. Dhe
Prandaj tash ai çdo gjë e bën kashillik, kashi Trumpit, ai çdo lëvizje e ka bërë kashillik, kashi Amerikës dhe mosbatimet e ligjeve pikërisht i ka bërë në këtë lloj forme. Ardhe e zëvon sekretarit të shtetit brenda 10 ditë ardhe 2 herë në Shqipëri tregon që ka një ndjeshmëri shumë të madhe tashmë për sa i përket jo vetëm korrupsionit, pastrimit parave, drogës e tjera, por ajo që është më kryesorja është që me sa duket, po Amerika i ka shpallur luftë, domethënë Sorosit dhe patjetër që çerdhen do ta shkatrojë këtë çerdhe, se të kuptojmë drejt, Shqipëria është kthyer në një çerdhe të Sorosit. Shqipëria ka 35 vjet që vazhdon me politikën dhe zbaton politikën e Sorosit. Motamo, nuk ka vend tjetër që politika e Sorosit ka gjetë kaq hapësirë në të gjithë spektrin politik të një vendi siç është Shqipëria. E gjithë politika shqiptare në një mënyrë, në një tjetër, në këtë vit, në vitin tjetër, ka bërë atë që ka zbatuar dhe ka përlyer duart me George Soros. Me atë lloj organizate. E kanë quajtur si një filantrop, e më the tash në një kohë që ai ka bërë. Nëse do të kishte një parti të djathtë, ashtu siç është Orbani që e ka luftuar para se të vitë Trumpi. Të jemi realist, domethënë, sepse ai sulmoi filozofinë e tij, pra që është globalizëm, shoqëria hapur dhe shoqëri civile. Nëse ne jemi zhytur totalisht në politikën e Sorosit, kemi shkuar më larg se çdo lloj vendi tjetër në botë apo imagjinate tjetër në botë, që e kemi futur Sorosin edhe në kushtetutë. Kushtetuta jon Sorosin e ka kthyer në institucion, kështu që prandaj edhe është lufta më e madhe do jetë në Shqipëri për ta shkatruar këtë lloj organizate. Se nuk është e thjeshtë që një organizatë që ti e ke futur në kushtetutën tënde, ta marrësh dhe ta shkatrosh. Se duhet zhbërë e kushtetutë, jo pa qëllim kam thënë që ne duhet bëjmë një kushtetutë shqiptare për shqiptarët dhe për Shqipërinë. Jo një kushtetutë të importuar dhe të vendosur nga George Soros. Kjo është një kushtetutë e vendosur nga George Soros. Reforma në drejtësi u bë pikërisht me George Soros. Ai financoi, ai bëri dhe po ti shohësh gjithë njerëzit e George Sorosit i ke në pikat më kyçe të reformës në drejtësi. I ke në pikat më kyçe të drejtësisë shqiptare apo të qeverisë shqiptare apo të partive politike shqiptare. Në këtë pikë tashmë prandaj është edhe vështirë, nuk është kaq e thjeshtë, është edhe vështirë, por lufta kundër Sorosit, njerëzve ju duket lufta kundër Sorosit kur e përmend për shembull duket sikur është diçka e tillë, por është njësoj, sikur thua është lufta kundër komunizmit. Se George Sorosi atë bën. Politikën e komunizmit nuk ka gjë tjetër. Pavarësisht se i ka ndruar emrat, nuk thot më komunizëm, po thot globalizëm, nuk thot më internacionalizëm proletar, po thot shoqëri e hapur. Nuk thot më levat e partisë, bashkia profesionale që ishin këto budalliqe, po thot shoqëri civile. Dhe po ta vesh re, edhe këta politikanët vazhdojnë akoma me këtë teorinë e shoqërisë civile, shoqëria civile. Pse? Sepse kemi fut pra shoqërinë civile e kemi fut në kushtetutë. Pra Sorosin e kemi në kushtetutë dhe këta nuk mund t'i shpëtojnë asaj. Dhe këtu është lufta më e madhe. Dhe prandaj them që Shqipëria është kthyer në një çerdhe të Sorosit, se gjithkush mendon se është një shprehje për kur ka për të thuajë dikujt që dëgjoj se ti je i tillë apo i tillë, jo. Kjo është reale. Është çerdhe sepse e ke bërë institucion. Dhe kjo është fatkeqësi kombëtare. Jo më kot them që edhe një orë të qenurit, edhe një minutë të qenurit, edhe një sekond të qenurit të Ramën, kryeministër, është fatkeqësi e këtij kombi. Ne nuk kemi të zot sepse kemi një opozitë cop-cop, nuk kemi opozitë fare themi, se kemi një opozitë rroktare, një opozitë që bashkëpunon me kalatët të ndryshme të qeverisë, me njerëz të cilët janë Sorosit vetë janë brenda asaj opozite. Dhe nuk është pamundur domethënë që ky popull të reagojë. Sepse nuk gjen atë mbështetjen e opozitës. Dhe kemi ardhur në këtë lloj gjendje. Dhe prandaj them,
I vetmi shpëtim, ashtu siç na ka dhënë një dorë 920 në ndarjen e kufive në ekzistencën e shtetit shqiptar, do shpresoj të na japin dhe një dorë tjetër, se ndryshe ne jemi të marrum në këtë pikpamje. Jemi të marrum sepse është fut terror në Shqipëri. Këtu po bëre një gjë, këtu do të gjimojnë, do të bëjnë të bëjnë presionin e punës, bëjnë presionin e biznesit, bëjnë presionin e këtaj. Dhe po t'i vesh shtresin e mesme, këta e mbytën, e zhytën, e shkatrun, e kalun në shtres të varfër, se nuk kanë mundësi të punojnë. Pse? Si kanë kap gjitha vetë, gjitha i ka bërë vetë. Pastrimi parave, shife një herë, si ka shku herë, është turbi botës. Ato ti si ne prodhojmë raketa, edhe leku jo në forcu nga ekonomia. Ne s'kemi ekonomi farë, leku jo në del me i forcit gjithë. Si është e mundur? Ka një politik, ka një ta sjaroj këtë se si është e mundur që leku jo në që ka me i fort nga gjithë. Pse se këta presin param. Kur preu qinqën e re, dhe më thënë që nëzorën qinqën e re që ose kujtojnë, unë thash, këtu ka një inflacion kolosal. Dhe u realizua. Sepse ero nga 1400 shkoj 900 e sa. Pa as një me një nuk po shkëmbehet në Shqipëri. Sepse është thjesht presësh para, të hedhësh para në treg, po këto janë gropat të thella të ekonomisë tënde. Dhe prandaj dalin këto rrugët me miliona lek, tunelet me miliona lek, nga 50 shko 200, nga 5 i bëj rrugë shko me 20, me 30. Dhe këtu tash i kemi atë pjesën që tash, këtu presim, unë jo pa qëllim kam thënë, nëse bëhet deri në fund vitit diçka, ndryshoj diçka, dakord, ndryshe ky është i pa ndalshëm, sepse kam shtetin totale të organizatës, nuk është se është Rama vetëm, si Rama. Ky kam shtetin totale të organizatës. E kjo është fatkesi për ne. I madhi Zoti inshallah na ndihmon. Zoti Markoçi, Sali Berisha është bërë zëvendës presidenti i CDI-së, një union i të djathtë dhe partive të djathta. Si shikoni këtë lëvizje, a duket që Berisha po rehabilitohet dhe ndoshta po bëhet gati që të marrë pushtetin? Pare bëj një korrigjim. Nuk është unioni i partive të djathta, që vjen nga emri. Është i qendrës. Ka dhe disa parti që anojnë edhe pak djathtas, por është i qendrës edhe quhet i qendrës djathtë. Realisht qendër djathtë nuk ka. Po këta e kanë kriju këtë union, në Kili është kriju, fillimisht vitet 60. Dhe IDU-ja që është partia e grupimit më të fuqishëm të djathtës dhe të djathtës konservatore, e krijuar nga Thatcheri, nga Anglia, domethënë, Amerika. Po ta veni re në këtë union nuk janë amerikanë, as anglezë nuk janë aty. Janë tam vetëm këto partitë të cilat u krijuan në atë kohë, u krijuan thash rreth viteve 60 gjoja për dalë kundër socializmit. Janë këto partitë e qendrës janë social-demokratë, domethënë të më tepër themi, janë këto partitë social-demokrate. Por është një mesazh do ta quaj Berisha, unë patjetër do ta shofi si një triumf apo një rehabilitim të tij, por që nuk ka asnjë lloj ndikimi në Shqipëri. Nuk ka asnjë lloj ndikimi në Shqipëri, se shqiptarët, ajo që është kryesore herë duhet të japi një ndikim tek shqiptarët. Pra të japi një besim tek shqiptarët. Nuk është unë e kam cilësuar dhe kam thonë, biles edhe botova diçka për sa i përket kësaj. Nuk e shoh si një gjë u bubu, se nuk është një zëvendës
Edhe aty nuk është se është një zëvendës president. Aty janë 7 majt, nuk ose o një, edhe te ky është mas presidentit është ky. Por Berisha patjetër do ta përdori në fushatën e tij. Është e drejta e tij ta përdori si a do ketë mundësi reagimi, a do ketë mundësi që kjo lloj zgjedhje që ju bë Berishës të transmetohet edhe tek populli, të transmetohet tek elektorati që t'i kthej besimin elektoratit, atë besimin e munguar, se ne pam një protestë e cila bëri herën e fundit që bëri PD-ja ishte me 200 vet. Dhe ai sa u detyruan pastaj ta quajnë, mos ta quajnë proteste, po thonë jo se kjo është folklore. Tashmë do ketë ky do japi reakcion ky post që mori Berisha në atë union. Këtë do ta tregojnë ditën e vijim. Po unë them se nuk do ketë absolutisht asnjë lloj reagimi. Mund ta përdori thjesht për vetë, themi. E kupto? Një në CV-n e tij për të shtuar në CV-n e tij, por nuk besoj se do ketë reakcion tek njerëzit, pra të ketë ndikim tek votuesit, tek elektorati, tek populli, mund të ketë një ndikim aty për ta përdorur këto propagandistët e Berishës, që dalin nëpër media dhe do fillojnë të thonë ky u zgjodh këtu, e se u bën nami se u zgjodh atje, kupto se kjo është si puna atyre, se nga këto dolën edhe ato rezolutat e famshme para zgjedhjeve, e kupto? Ato 3 rezoluta që i bërtisnin në lëristin, që thoshin se kanë dalë 3 rezoluta kundër këtij, kundër edhe rezultati u pas kush ishte. Pra, nëse nuk vepron vet, nuk ecet, unë kam thënë Rama nuk hikën as me lule, as me lutje, as me konferenca shtypi, as me këto lloj se u zgjodha këtu apo isha këtu tako, nuk është ta mësume, vazhdojmë me atë idenë, kam një mik në komitet unë edhe do rregullohet puna. Pra, u zgjodha unë këtu tash edhe do rregullohet Shqipëria. Nuk është kjo, nuk e shoh kështu. Unë jam i bindur që edhe këtë që them shumë njerëz do ta keq interpretojnë, patjetër. Dhe sidomos këta që janë afër Berishës do ta keq interpretojnë këtë, por realiteti është ky. Thash, nuk është unioni i douja është organizata e cila ka partitë e djatha dhe ata konservatore, janë rreth 26 vende të cilat udhëhiqen nga kjo organizat, nga partitë, domethënë që bëjnë pjesë në këtë organizat, megjithëse organizata që Berisha tashmë është bërë zëvendës president, ka thjesht, megjithëse quhet organizata më e madhe në botë e njërën tjetrën, se është zgjeruar në Afrikë të Jugut e gjitha ne. Ka thjesht vetëm 18 parti që drejtojnë vendet e tyre. Pa edhe raportet janë një çik më ndryshe. Por gjithsesi thash, është një gjë e mirë për Berishën, por sa do jeti Zoti që këtë gjë ta transmetoj ke popullit, të ta kthej në një besim që populli mund t'i japi Berishës për sa i përket politikës shqiptare. Duhet të kuptojmë një gjë, asnjëherë unë nuk jam tek ajo pjesa se kam këtë post dhe ti duhet më besosh mua, si puna këtyne se qineve, tash është deputete dhe unë të besoj deputete, duhet ta quaj deputete se qinene, kupto? Apo atë tjetrën që merr 20.000 vota, i Cop Kalamani merr 20.000 vota dhe ta quaj deputete. Unë prandaj them që atë që ke duhet ta meritosh dhe me atë që ke duhet ta transmetosh. Nëse ti e transmeton tek tjerë dhe të tjerë ta kthej në besim tëndin, atëherë ke arritur rezultat. Ndryshe pastaj është e kot, është thjesht një CV edhe asgjë më tepër. Zoti Markoxhi, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve.